Përtej speku limit mediatik ose përtej le të themi grindeve të brendshme që ka sot sidomos Partia Demokratike, por besoj që kjo është e shtrirë pak më gjerë edhe në rafshin e gjithë kampit opozitar, sepse nuk duken që gjërat janë do të thoja kaq të ëmbla ose kaq të mirë koordinuara, që nga ideja për një konfederat, federat e tjera me radhë, dhe ndoshta tash duke jo spekuluar, por duke ju referuar asaj çka media tanë për debatet në grupin parlamentar ose gjatë ndjesës së grupit parlamentar, kuptohet që janë 2-3 qëndrime që nuk ka asgjë të keqe në thelb, madje unë do ta gjykoja si shumë pozitive që si rallë herë brenda Partisë Demokratike ose grupimit Partisë Demokratike ose asaj që ndryshe një, domethënë si pjesa e rithemelimit dhe e deputetëve të përfaqësuar nga Gazmend Bardhi, kanë arritur që të shprehin mendimet e tyre lishën në raport me mënyrën se si duhet të vijon të organizimi. Ta bëhet një rezolut për Zotin Berisha, apo të mos bëhet një rezolut për Zotin Berisha. Të agravojmë qëndrimet në parlament, apo të ezaurojmë vitmjet e rrugët institucionale dhe pastaj të shohim se deri kur do të vazhdoj aroganca e majorancës. Pra, në këtë kontekst do të gjuaja personalisht, do të gjuaja një zhvillim pozitiv. Sepse në momentin që ka debate, ka të toja versionet të ndryshme, gjithë një eksiston mundësia që të kemi të toja një frym më të mirë bashkëpunimi edhe pse mund të mos përkojnë në 100% interesat. Por në ana tjetër, është e vështirë sepse majoranca në parlament po luan të toja mjaftë të mençur me faktin që kemi një qasje, një të konceptit de facto dhe një të konceptit de jure. Sepse dhe jure tashme gjithka përfajsohet në përmjet Zotit Basha, ende në të moment të flasim, dhe ndërkohë që pjesa tjetër duke filluar dhe numerikisht, është një grupimi cili të paktën pjesërisht njohin edhe drejtimin e partisë nga Zotit Berisha, dhe pjesa tjetër që pretendojnë që kjo është një gjë që duhet zgjidhet me kalimin e kohës, por kemi interesin e përbashkët të opozitë bërës. Shu që kjo është një gjë do të thoja relativisht pozitive në zhvillim me anët e tjera. Tani, se si do të fillojë dhe si do të vazhdojë, po vetëm një gjë doja të thoja që të paktën marr shkas nga ajo që tha Zoti parë. Unë besoj se nuk është koha më për apele ose le të themi për paraprita politike në raport qoftë me rolin e presidentit të Republikës apo qoftë në përduke anatamuar vendimet që merr majoranca e cila ka numrat në parlament. Unë besoj që do të ishte me udhës që Zotin Bardhi, dhe kushdo Zotin Bardhi, është në formë e sugjerimit dhe shamirës, kuptohet, të tregon të për opinionin publik se cilat do të ishin rrugët që do të ngriqeshin në rast se në një mënyrë ose për një arsye për presidenti i Republikës e kalon atë vendim, sepse ne dim kuadrin ligjor në Shqipëri dhe nëse presidenti nuk e dekreton e në parë dhe majoranca insiston me të njëjtin kuadër ligjor, ajo kalon automatikisht. Por cilë do të jetë alternativa? Cila është alternativa? Po. Por. Shkuarin gjykatën kushtetuese në fazën e parë. Sepse është diçka e mirë tash.